Përshëndetje të dashur shikues të Klan Kosova, mirë se po takohemi në episodin e 3 të Apo Mje Zemur. Jam unë Enor Pakashtica dhe bashkë me mu kam 3 çifte të cilët janë fantastik edhe do të kemi një garë shumë të lezeqme sot. Me mua janë Albioni dhe Paulina, mirë si na keni ardhë. Mirë si gjetë. I kemi Pajtesën dhe Demokratin. Mirë si gjetë. Dhe Getin me Rinën, mirë si na keni ardhë. Mirë se gjetëm. Albion, po du mu ndohet pak me tek jo. A më nëni me da tregu pak që që a keni fillu lidhjes? A më nëni me kujtu ato ditë të para, ose ato flirtime të para? Po, fal Mark Zuckerbergut. Ok. Jemi bashk, e përshëndesim. Përshëndetje Marku. Mark, përshëndetje. Në Facebook. Facebook kanë njësë ato bisetat e para. Edhe pëse unë e kam njoftët ma heret Paulinën si kolege, si gazetare, po mundësia ma letë për mi kursy edhe një palik puc, ka qenë për me shfridzu, dhe më thënë, Facebook. Gjakovar, plus asoj. Edhe kështu, në vitin 2015, dhe më thënë, jemi njoftë bashkë, mas vitit 3. Pritem do dhënë me u qëtësu pak prej festës e këtë nësikëve. E hajtë qësh janë njësë ati muhabetit? Paulina, më nëshme këmëna kujtu qësh gjinin fora? Djali, qa që mundu me qenë i shoqëru shumë anekne dhe në një moment e si për filloj me e haru këtë aspektin shoqëror që e kemi edhe dikur i aktheva të ashtë o Gjakovar. Mjafton, jëmë të e kuptu ku jetë të e gjujt, adin nuk e lash me vazhdu shumë ma shumë, se e disha që lodhe djali ka dalë qa jetë të desht, jëmë të farë. A hapi rrugën i farëshonë me ma letësaj edhe. Unë e përdu, vesh me lutë regjin me na qitë një fotografi, regjia. E shohem. Jo, kjo gabim je. Qëto? Po. Qëto? Kjo është fotografi kur ke diplomu. Po. Ta kom gjetë në Facebook këtë fotografi, Albion. Okej. A më në shpak me na përshkru këtë moment? Se me në të nga burë në Paulinës një pytje, tani. Êshtë një moment i gëzushëm. Aha. Se është moment i diplomimit edhe pak... Njeri ju lirodhe për atyre stresëve të mësimeve të... Edhe pëse unë isha... Një farëvonë e kësha një stres ma pak, se edhe isha në punë, veç që e kësha gjetë vetën profesion. Po... U lirova pak prej librave, përkosisht. Se pasaj edhe masteri, po përkosisht u lirova për librave. Tash nuk të ka ndohesh. Paulin, kërë ke po këtë fotografi? Kjo është edhe në Facebook, është publike, do të bratë arsye edhe e koma. Qësh i ndi për Albionin që e ka kryu fakultetin bashkë në Agnesa Vuthaj? Thjesht komendu se sa bukur me e pas në kran një mis, po tani një mis tjetër për të tjetër. Ja, po bëja e gore se s'komendu që... Ja, e shpika. Se di s'komendu për atë pjesë. Nuk është që e këmë qyrë këndekoana. Nice, amazing. Okej, po vazhdojmë të qyti tjetër, është Pajtesa Demokrati. A më nga tregoni pak qysh lindi da shurje juaj? Një qështu me rritë sociale. Rritë sociale? Cilët i shujti i parë, apo demokratë? Gjithë, më shulli. Aja bona ashtu pokë, a i shkruve? Jo, veç një like. Një like. Okej. Gjetë i Rina, sigurisht. Në këti market kështu ja pasherin, se i shkruve në Facebook, kjo s'ma këthej, edhe kështu për i shkejt vuna, ma ndajna u dhëtë prapë, mund dhe i zajnisem prapë, po prapë për mes rritë sociale. Edhe e di që am ka shkru, fillim. Unë e kom përfundu më ramjën e maturën që atëherë. Më pa të bo atë me të hatri me të reguq, me tonë që e do fantazi për më ramjën. Ta është nga po e fillojmë lojën dhe po shkojmë me njëherë me meshkojt të cilët do të vinë të pyetjet, të këtavurina pyetjeve, ndërsa partnereve femra. Neve do të një kërku me në aliru salën për pak. Albion, Demokrat, Get, a jene goti? Gati. Stash është litë, okej. Pytja par është, Albion, qka ja hek busqeshjen gruz të ndër për gjysëm sekunde? Një lajmë i keqë. Një lajmë i keqë. Po. Okej, për ti Demokrat? Me ja përsh qefjena? Mësë pi cigara. Mësë me... Pi cigara. Mësë me pi cigara. Dhe cigara. Get. Nëse ju thëmë po vi për 10 minuta dhe shkoj për 15. E di që së vuna mirë. A, oke, du me thomë vënesa. Nëse vënohësh. Pyetja e dytë.
Nëse ju ishte dashtë me krahasu grunë tonë me një hapsirë si shtëpia, do të kishte me qenë A. Një hotel me 5 yje, këtë komfort, por të kushton shumë shtrajt. B. Një shtëpi familjare e ngrohtë, por e zhumshme. Apo në C. Si një tend, pak fragile, do të e ma e thyshme, mirë po adaptohet në gjitha situatë. Do të të... Opcioni B. Opcioni B. Një shtëpi familjare e ngrohtë, por e zhumshme. Pak e zhumshme, po. O kry, demokrat për ty? E zhumshme, po se po ashtu, ashtu është. Beja. Beja edhe ti. Beja e zhumshme. Si qëmë? Për ty gjithë? Ndoshta opcioni 3 se është adaptueshme, do më thonë, në shumicën prej situatave. Okej, okay, fantastike. E kena edhe pytjen e 3, që tash. Albion. Kur e shikon vetën nudo në pasqyre. Po. Gruaja jote i thot vetës. A. Jam shumë e bukur, natyrale. B. Ende muj me i pëlqy dikujt. Apo C. Ka shumë punë për një trop të mirë. Çka po thotë që do të kishte mendu? Opcioni 3. Opcioni 3. Po. Ka shumë punë për të bërë. Te vetë çka isha thonë? Po besoj që do të vetë. Ka kisha thënë të njëjtë të gjë. Njëjtë sa. Ka ka punë për mua. Okej. Demokrat. Që to, oen, jem shumë e bukur, thot. Në regull. Ka të shkon, thot. Okej. Okay. Unë e besoj që është e treta, se gjithë mund të me thonë lëp me pas halë ma mirë, kështë që... U kry. Albi, a përdojnë me ndryshu në nëjësan, a përdojnë me nëjtë qatë, se më duke të kuptove pytje në fëndë. Po më duke që keni i kesh kuptim rreth... A po, qatë e kuptova ta një po, përdojnë. Po, se më ndova mos është do më thonë prej asaj po. Qa jo më ndonë për trupin tim. Po, jo, qa jo po. Më ndonë për trupin e saj. Po, okej, okay, atër që t'jemi të sakt, atër po. Më ndoj që është opcioni A, ma të ebër, qa jo ndije do më thonë mirë me trupin e vetë dhe... Për këtë arsye e poshë që... ...kur edhe naturale. Në... Për që nëse është qështu, do më thonë në qëtë kontest, që atër e po më ndoj që pas kem pas një kesh kuptim, kështu krej... Pas një kesh kuptim i pytjes, po. Êshtë ata bani me pytjet ma të jeta, ashtë më stashtë. Kështë foja. Gjerë, normal që ndijet mirë në drëpë detin, drëpë përgjigjen, drëpë përgjigjen. Të vazhdojmë tutje, do është shikues, tash për iftojmë femrat edhe për ikshojmë përgjigjen. Albion haje gati. Çka po vu? Ka keni me shku ka përgjigjet. Sa e ka me kon okay ajo. Po mendoj se ja kum çellu, ta shohim, do të thënë edhe. Okej. Unë avokatin e kam gati. Përfundim të emisionit. U kry, avokatin gati. Është te bifeja. Paulin, unë e kam pyet Albionin. Çka ja heq buzëqeshjen gruas tonde për gjysmë sekondi? Edhe ky është përgjigj diçka. Çka po thosh është përgjigj? Sigurisht se diçka kur ndodh me fëmijët. Unë e hupi vetën krejt. Uhum. Dhe kjo është një prej arsyve që me hup busqeshjen në sekund. Okej, okay, përgjigja është e pasakt. Albioni ka thonë një lajmë i keqë. Po... Një lajmë i keqë për fëmijët. A... Regjia po më thëtë ju. Nuk shkën. Një lajmë i keqë për fëmijët. Okej, pyetja e parë është për çiftin e dytë, demokrat edhe pajtesa. Njëjtën pyetja kom bu. E vetëmi arsye që edhe nështë a kem konflikte mas shpejshti në shpejnë a dy, është cigarja. Ma... Okej, okay, përgjigja është sakt. Ma shpeshë e zetini e bu. Rina, që ka potu që është përgjigj gjeti? Qka ta hek ty busqeshjen për gjysëm sekundi? Gjysëm sekundi. Në relacion me gjetina, ndo shto ndo njerë kur mbjen me prit gjetin, kur thot që vjen edhe nuk vjen. Qërë kjerë? Përgjigja është sakt. A ndodh shpesh me në ovull? Po shumë shpesh. Edhe që shpesh? Gjeti thotë jo në hymjet pejes, po në e di që është në tek lina. Që e di që duna me pri, duna me shku kada. Po tonë kjo humbje e buzëqeshjes është shumë e shpesh, për çfarë s'kam me huqë. Jam shumë e sakt, në përgjithësi mri gjithmonë ko, edhe në shoqni, edhe me gjetin, edhe gjithmonë bestu e prit, kështu që ma humbë. Do me thonë Vanesat. Po Vanesat. Ok, përgjigja është sakt. Vazhdojmë tek pyetja e dytë. Nëse ju ishte dasht me krahasu gruan tënde me një hapsirë si shtëpia, do të kishte me qenë A. Një hotel me 5 yje, krejt komfort, por të kushton shumë shtrajt. Apo B. Një shtëpi familjare, e ngrohtë, por e zhurmshme. Apo në C. Një tend, pak e thyshme, mirë po adaptohet në gjithdo situatë. B. B. Albioni ka përgjigj me B. Dhe kjo përgjigje është
e sakt. 5 pik për juve. Është fiks ashtu. Se kështu thon avokati. E thirrë avokatin e mos më asollu. Po për demokratin dhe pajtesën. Çka po thu? Përgjigjja është e njëjtë, më bën atë që kim kriju familje, s'ka vlerë tjetër kurrë. Përveç zhurmës të fëmijëve, tallavinave tyne. S'njem klasi edhe me shku në hotel me pesyje. Jo, vallaj. Përgjigjja është e sakt. Si a vlen? Pas pik. Rim. Treta. E treta një tent pak fragilë. Përgjigjja është e sakt. Pas pik. Po shkojmë tek pyetja e tretë për çiftin e parë. Unë e kom pyet Albionin. Ti, kur e shikon vetën nudo në pasqyre, gruaja jote i thot vetës, do thot, gruaja e shikon vetën në pasqyre, gruaja i thot vetës, A, jam shumë e bukur natyrale, B, ende muj me i pëlqy dikujt, apo në C, ka shumë punë për një trup të mirë. A. A. Përgjigjja është e sakt, jam shumë e bukur natyrale. A ti pse se s'kom bërë ku farë intervenimi që aja që janë? S'kem nevoj, s'kem nevoj. Njejt është ta dhe vërmu. Përret, përret ka dalë mërë të përgjigjë. A është përret janë njejt. Përret, ku pe din ti që shumë përgjigjë demokrat? Po, thom, mishalla. A ti një... Qka nësë më përgjigjë në gjushe, hajde? Jo, ishalla. S'ma mermenja, se... Qka bo, dhe se është përgjigjë në gjushe? Avokatin jashtë e pato. Avokatin jashtë. A diçka heki me thonë je keqe, si e mirë, diçka je trashë, nëse. Përgjigja është e saktë. Përshkojmë të Gjeti dhe të Rina. A. Tërë avokatin. Tërë në avokatin. Tërë avokatin, dhe thotë. A për thirë avokatin së tash, ama sa ne? Po thirë së tash. Kjo ishte tëra saj përket pyetjeve të para, përshka këse ne tash do të vazhdojmë me valën e dytë të pyetjeve. Dhe tash jemi tek pjesa tjetër, është pjesa e dytë ku do të bëjmë pyetje për partneret femra. Dhe të anë, me ndë i kemi me pasit që ka përna përgjigjen me shkojt. I kemi Paulinën, pajtesën edhe Rinën, a jeni gati? Pa tjetër. Pa tjetër është po. Okej, Paulina, pyetja e parë. Qfar loj femrash e pëlqejnë burin tëndë? Zakonisht femrat të cilat e duan një njëri të qetë, më qeta, jo shumë gjurmshme, kështu besoj që... Po më vimë vesh njona, një përgjigje. Qeta. Femra të qeta, po. Okej, pajtis? Ato femra që janë fani, se aji fani është vetë. Kështu që... Femra të fani? Po. E dhe Rinë, për ty? Femra që kanë energji shumë, si Gjeti që shoqë ashtu. Super energjike? Super energji, po. Okej, a është kjo një prisaneve që të ka tërhek të Gjeti? Po, Gjeti energjin që është përndonë, besoj që të krejt njerës vrejet. Vrejet? Në të vrejet, kër është Gjeti në një ambjent. Okej. Në një energji të e për të mirë. Po, vazhdojmë të këpytja e dytë, Paulin. Para se me flajtë, në dhomën e gjumit, në tavolinën ofër krevatit, burri juaj ka lënë një shishe me vaj për masaj. Qka me ndoni? A. Okej, super, pas ka më knasht. Do të thëtë që shpesh herë të bën masaj, a i ty. Ose B. Kuku, apet pasta e pas ka rukë shpina. Do të thëtë që ti kime i bo masaj, a ti. Apo C. O që farnate e zjartë për napretë, surpriz. A është njëri surprizave? A. A, B? A. Së dënë me një A. A është njëri surprizave? Po. Së më me thonë ashtë që është njëri ekstra i surprizave, po kom basku edhe bën surprizat. Shkojmë tek pyetja e dytë për pajtesën. B. Qka është bëja? Shpina po koma. Se kom të shpesh e dhomen. Kështu që e di. Dhe me thonë, ti mi bu masaj atina. Mi bu masaj atina. Ose, ndodhë që edhe unë e najarë kur kom nevojnë bënë, po ma shumë jam une. Rin? Sa? Qfar nate? Qfar nate zjarë për na pretë? Do të tëtë
kur është një shishe me vaj, atë dije se do të thonë një a të bën surpriza shpesh? Po, bën surpriza gjeti. A po? Po. Nice. Okay. Dash, e kemi edhe pyetjen e tretë për Paulinën. Cila është gjëja që burri kur nuk ta jep? A, copën e tortës të vet, kodin e kartelës, apo çka menon për nime? Pra them të tretën, sepse ndoshta edhe s'moj me diti që bërqen se kodin e kam tortën e marë. A më dis, po di, në nëse. Dhe çka menon për nime? Po me ndoj, po supozoj, s'po di. Ok, shohim tani kur vjen edhe abi, e pisim edhe ato. E tjetë të pësit. Pajtis? Njejt jam e dhojnë, sa të ditë para ti kom, kështu që... Po mbi të qajo. Shë ka kodin e kartelës? Nisë të shtë. Jo, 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 jo. Okej. Rina? Unë e onë. Onë? O, se zakonisht kur dojë... Copën e tortës në tapë. Jo, jena kena përleshe kështu kur... Kena me hungrë ose diçka, jena shumë protektiv. Tash po i ftojmë meshkujt më ardh edhe me pase apna përputhëm për gjigjet. Jemi rikthyer tash në pjesën e radhës ku i kemi çiftet së bashku edhe kanë me u përgjigj. I kemi disa përgjigje fantastike prej partnereve femra, kështu që djem mbohuni. Fantastik. Obi. Po. E kombyt, qëfar loj femrash e pëlqejnë burrin tënd? A e din të qëfare? Ska opcion, a? Ja, ska opcion. Vesh duesh me mundu për afërsisht. Po. Qëka mundun? Nuk di, femrat intelektuale, ndoshta. Intelektuale, okej, përgjigje interesant. Po nuk punë në alidhet me përgjigjen që e ka bu Paulina. Por me gjithat, është një diçka e bugra aty. Përshtatet pak, o, përputhet pak, ama jo krejt, që aty dykon është. Zakonisht intelektualit e kanë edhe atë pjesën tjetër që... Po, që janë të qeta. Edhe nëse Paulina ka thonë të qetat. A flirton të qetat e që me tjua jo? O, mundet. Po, mundet. A po, më konë intelektuali, pra. Avokat. Avokat i është. E sheti. Okej, përgjigja, regjia, veç të di... E pas sakë, po më të drejgjia. Okej, vazhdojmë me pyetjen e parë për qiftin tonë, pajtesën. Pajtes. Jam të shpëritë. Qëfar lëj femra shë pëlqejnë burën tëndë, pajtesa është përgjigjë, demokratë, sa po thute? Gjitha e pëlqejnë, po. Una? Ato mu? Jo, ato ty. Ato ty. Ato që kanë qërë me filtru në esanë, ma shpetën esanë. O cilat, qëfar lëj? Qëfar tipi? Po. Të hishtë të shkajrë ma shumë, për shpëdi. Pajtis? Matë bukra, qëto? Matë bukra. Të si. Qaj avokat ka ke? A flirtojnë shpesh qikat me ty? Po. Po, shumë. Zdi ku e shvojnë atë mirë, veç hajtë. Flirtojnë. Përgjigja është e pasakt. Jënë qërruhune. Demokratë përgjigja është e pasakt. Pajtisa ka thonë që funny. Femrat fani, zakonisht femrave fani ju pëlqen demokrati, se demokrati është fani. E kemi Gjetin edhe Rinën, e njëta pyetje, qëfar loj femrash e pëlqejnë burrin tënd, Rina është përgjigjë, qëka përta mërmenja të ju Gjet? Qështë e përgjigjë, qëka përgjigjë? Nuk e di, Rina, zëzëm u përgjigjë. Nuk e di. Qëfar qika të shkryjnë ma shpesh, ose flirtojnë me ty ma shpesh, nëse gudzojnë? Së përdi, tipin tem që një rina e njeh qëfar e jam, besoj që ndoshta femna që janë, me tonë që kanë qef me pas tjesht kontakt, jo me mu, po më përgjësi asi loj të femnave, do me tonë, besoj që qajo ka mujtë mu konë njona pi përgjigje vëtërinës. Tu e njohë vëtërina tipin tem qëfar e jam. Edhe që api bjen, përgjigja jo të është? Êshtë me po një... Po kështu, që është të më përgjigja tone? Bu më përmëvinë ajo përgjigja. Aha, ajo kryesoria. Ajo kryesoria. Që do me thonë që kjo? Që do të filmoj? Me thonë open... Hë? Me thonë që ndështa open minded që ato qika, s'po di... Për pak! Për pak, jo, me resit pak! Në zbajgore, si që... Për pak, për pak e tu, ma! Që ajo, për pak, për pak! Super energjik, ka dhonë. Super energjik. Po ta shërë në seri, super energjikun dhe me diqka tjetër nuk lidhët me...
Të fani. Ashtu, po ne ishte. Ok, po vazhdojmë tek pyetja e dytë. Abja je gati. Po, e nërë. Ngoja. Para se me flajt, në dhomën e gjumit, në tavolinën afër krevatit, buri juaj ka lënë një shishe me vaj për masaj. Qka me ndoni? Do të qka me ndoni gruaja jote. Po. Oh, pas ka më mknas. Do të shpesh herë ti i bën masaj. Grustone. O, kuku, apet e pas ka rok shpina. Do të me të njësht ty. Apo e fundit është. O, qëfar nate e zjarë të na flet. Cila? Jam mes asa dhe ces. Aja edhe ceja i donë aty edhe një far after efekti. Qaja i donë? Po më ndoj që aja. Do të thot after efektet si frekuentoni? Ja, frekuentoni. E go, okej. E vece. Ashtë është normalit e të që. Ja që love për të shumë. Përgjigja është saktë dhe i pesti. Vazhdojnë të këtë i ditë demokratin edhe pajtesën. Kjo e din. Sira si se unë i duj fotbol, kjo marrë fotbol, edhe me peshtronë e i pëlkej komë. Menimi jam tash, që ose e kam në shëto. Edhe vesh është ti me bo masaj së din, me bo masaj që i këmë shtu, e këmë su me bo ka pak, mu më ngjesh komë, që edhe komën e thujnë, ashtu kështu, komën e komë të thujnë dhe qëtë ne. Kjo vesh për qëtë pytje, besoj që qështu tërë, vesh për më bo masaj për komë, për komë. Përgjigja është të cishtë sakë, dhe fix për komë bile, edhe nga s'ka shpina jo, vesh komë. Qik, qik. Tu do, dhe më grodhe. Përgjigja është të sakë, 5 pik. Shkojmë të këpytja njejt për qiftin e tretë. Dali drita, qëfar note, gjotë përna për qaj në cë. Dhe me thonë me drita nëllë. A, ceja, dhe me drita. Përgjigja sakë. 5 pik për rinën dhe gjetin. Edhe përvazhdojmë të këpytja e tretë për qiftin tonë të parë. Abi, e këm pytë Paulinën. Cila është gjëja që burri kur nuk ta jepë? Copën e tortës dë vetë, kodin e kartelës, apo qka me ndonë për një me? Copën e tortës, kodin e kartelës, apo qka me ndonë për një me? Qa për ta mërmeni? Qa ka vendosë, Paulina? Copën e tortës, po me ndonë. Po me ndonë copën e tortës. Okej. Përgjigja është e pasakt. Paulina tha, copën e tortës e marrë vetë. Kodin tha e di. Po, kodin e di, edhe qka me ndonë për një me, unë gjithmonë e po e vem. E po të ndonë, po ka mundësi gjithmonë me... Ama për më pëlqenë, abe, me përgjigja është shumë okej. Êshtë korekt e prejane së teme. Korekt e po, po. E prejane së teme. E rëndësi ti me kohën korekt, s'ko liti për 5 pik. S'ko liti. Me rëndësi më sveshtim puna po kohati një ti pik të kohën. Pajtes demokrat. Cila është gjëja që burri kur nuk ta, ja? Pajtesa më ka përgjigj. Se ja pik, se ja. Pajtesa është përgjigj diqka. Qka është sani që ti kur nuk ja e pajtesës? Copën e tortës, kodin e kartelës, apo qka me ndonë për një me? Më thonë drejten... Kodin të amësumë, më stani. Tërgojt të shka tjetë. Unë për vetë e jëmë pak të amaqara, vëdi shtu të parës këmë që me avon fort, dhe me një herë shkojnë blenë tisha. Kodin e kartelës. Kodin e kartelës? Bankës. Êshtë e pasakt. Se të kallë... Ka thonë, pajtësa, qka me ndonë për një me. Se kodin e kartelës këtë tuta ledzu. E ka dole, veç pak se të shkujnë nga pas ka bo një dala verë që do... Pas ka ndërru kodin. Do me pas ku ka isa këtë koda. Për media, këtë e ka ndërru. A përdua? Jo, beq, a qbejt. Okej, pas kem pun mas emisionit. Valo, i ka që si shumë. Okej, dhe pyetja tret për qiftin e tret, Getin dhe Rinën. Cila është gjëja që burri kur nuk ta jep, Rina është përgjigj. Copën e tortës të vetë, kodin e kartelës, apo qka me ndonë për një me? Gjetë? Copë tortës, bukë. Njështë pulljes, vishë mujtë një amorë dhe këtësajnë faktë se pëndyshëm i jefë. Jo kërë. Ska shonsë. Ja. E së qajo, se për një me të kalëzë. Përgjigja e sakë nuk të me thonjë në luftë. Përgjigja është e sakë, 5 pik të tjera për juve dhe tash të dashur shikues. Jemi
duke vazhduar drejt fundit e misionit, edhe rezultati deri më tash është. Abi dhe Paulina kanë 15 pik. Pajtesa dhe Demokrati kanë 25 pik. Erina dhe Geti kanë 25 pik. Kështu që urime për të dy gjaqiftet. Sepse jo të avokati. Jo direkt avokati. Jo, edhe se vetëm kem pun pak. Ne kem punë edhe me bankën. A di ti? A po do na po fitojmë më ndena. Të shumë sepse tani kemi pas edhe bonus pyetje për të dy gjaqiftet. Kështu që ne tash po shkëputemi pak edhe rikthehemi prapë. Dhe dashur shikues, ne duhemi përshëndet për zemërsisht Abin dhe Paulinën. Faleminderit shumë për prezencën e juaj sot. Na jeni kënaqës shumë. Jemi kënaqës. Faleminderit, ka kënaqësi shumë e madhe. E kemi shiju ashtu se një super quiz në këtë verë, edhe e kemi kaluar shumë mirë. Faleminderit shumë, kënaqësia është jona, sepse ne tash do të vazhdojmë me pyetjet e shpejta me dy çifte të tjera që na kanë mbetur, për shkak se jemi në barazim. A e din gruaja juaj ushqimet që nuk të pëlqen as pak? Next. Jo, fal. Cilën ngjyrë nuk e vesh nikur? Po. Cilën ngjyrë se vesh kur gjeti? Ma shpejt se sekundat përshkojnë? Djollës. Gabim, si fëmi që a ke pas qef me u bo kur të rritësh? Po. Stomatolog, qau. Sakt. A je ma shumë që punon me logjik apo emocione? Po. Me logjik. Sakt. A e din gruaja jote e superheroin e preferum? Jo. A e din cila stin të pëlqen ma shumë? Po. Vera. E pasakt. Qëfa në gjyre e ki brushën e dhëmbëve? Jo. A e din cila t'jën tri senet që të pëlqen të ti? Po. Pëlqen me punu, hard working, mu që herën në njëz, edhe stomatologjin. Okej. Demokrat, a e din gruaja juaj, ushqimin që nuk të pëlqen as pak? Po. Lia. E sakt. Cilën ngjyrë nuk e vesh një kur? Po. Pajtes? Next. Next. Gabim, si fëmi që a ke pas qef me u bo kur të rritësh? Po. Batman. Pa sakt. A je ma shumë që punon me logik a emocione? Po. Me logik. E sakt. Superheroi preferum? Batman. Po. E sakt. Plastin pëlqen ma shumë? Pranvera. E pa sakt. Qëfa ngjyre ka mbrushën e dhëmbëve? Nuk e kuptova. Qëfar në gjyre ka mbrushën e dhëmbëve? Po, të kaltërt. Cilat janë tri senet që i pëlqejnë të ti? Po. Jo, së kështë. Okej, u kry. Të dashur shikues me fituesit e lojës së sotme me Getin edhe Erinën, unë ju përshëndes për zemërsisht, faleminderit që ishit në misionin Apo Mnie e Zemër, ju jeni fitues të një makine të kafes nga Prince Coffee House, edhe gjithashtu futin në garë që nesër jemi në Grand Final të javës për një udhëtim në Shqipëri, ku nesër e marrën vesh. Kështë që faleminderit shumë që ishit bashkë me mu. Faleminderit dhe të juve. Unë një vërë. Unë një vërë. Edhe jena gati mu martu, se jena si gati mu martu. Në, propozaj. Aj. Dhe sa din qka, hajtë pofë, për hitë masë e kështë. Miro pafshim, në të shikues.